Agust Mirdita, drejtor Mirdita. Jemi sot në kantierin e rrethrotullimit Shqiponjës, pra në lotin e tretë tunazës së madhe. Pasi mbrëm në dark, në orën 12 të natës, ashtu si që kishim premtuar, pra në datë 15, duke u gdhirë data 16, kemi bërë hapjen e tunelit të katërt. Tuneli i katërt, i cili e merë trafiku në rrgjus nga? Tirana, Dritan Hoxha, nga dy korsi që kemi pasur në bakancën e ekzistus, kemi shtuar një korsi të tretë, i cili bën facilitimin e trafikut nga dalin nga Tirana për në Durrës. Atëherë, nga Tirana, automjetet që dalin nga Tirana, pra që vinë nga pallati me Shigjeta ose nga Ura, pra e lidhjes me Tegun, kalojnë direkt në tubin e katërt për të dalë tek autostrada në drejtim të Durrësit. Duhet të theksojmë që këto nuk janë lëvizjet definitive, ato që do të ketë projekti në përfundim të ti. Pra në dhjetor të këti viti, të 2021-shit, kur projekti të përfundoj, nuk do të jenë këto lëvizjet e tubave që kemi sot, këto tunele po hapen para prakisht për të pasur një çfryrje të trafikut pra të ngarkuar në qytetin e Tiranës. Sigurisht, drejtor, ju këto kohë keni pasur dhe ju një ngarkesë shumë të madhe, pasi trafiku e dim që nuk ka qenë i lehtë për të menaxhuar, dhe sigurisht ne gjejmë edhe momentin dhe mënyrën për t'i kërkuar ndjesë gjithë qytetarëve për orët që shpenzojnë në këtë aks, por duhet kuptuar që ky është një kantier i madh në cilin punohet dhe ne shpresojmë që shumë shpejt brenda 2 javëve të ardhshme të hapim dhe tunelin e tretë, i cili do të facilitojë trafikun që vjen nga Durrësi në drejtim Tiranës. Atëherë këtu shikojmë se si kalon pra nga Tirana, Dritan Hoxha, futet në tubin e katërt për të kaluar tek autostrada Tiranë-Durrës pra. Inxhinier, si jeni? Jeni lodhur? Bëjmë një shpjegim se si po ecim punat? Jemi duke punuar në aksin e lig, që është 100 metra, dhe që na jep mundësi që të rregullojmë trafikun të ardhur nga Tirana drejt Durrësit në nivelin 0. Sepse aktualisht ne po bëjmë vetëm devijimin në krahun që është bërë sot. Dhe kjo do na japë mundësinë e dytë, duke na dhënë mundësinë për të bërë devijimin tjetër që do vijë nga zona e Astirit drejt kësaj nyje që është bërë. Kjo nyje do na hipë nyje që është në këtë moment nga dhe do liroj gjithë të pjesë. Sot kam vënë re që punohej edhe në lotin e dytë. Dhe në lotin e tretë, po. Dhe në lotin e tretë pa tjetër, po në lotin e dytë pashë që kishte fotë për sot përshëndruara dhe po punohej... Për një kalimin tjetër, që do të kaloj për zonën e Asnjërit, sepse gjithë zona e Asnjërit ose më mirë zona e zonit, është ndryshuar projekti nga ana e RSH-s me kërkesën e bashkisë. Pra është harmonizuar projekti pikërisht për të zgjidhur të gjithë fluksin që vjen nga zona e Astirit pra përmes një tjetër nyjeje të rëndësishme. Po, qyteti do jetë pandërprerë në atë pjesë, ai që qyteti do jetë totalisht i lidhur. Ndërkohë që sot ne kemi dhënë një zgjidhje, duhet krijuar një rreth rrotullim apo jo, të cilin ju e keni shpjeguar. Po. Faza 4 është në 5-9 faza. Ku faza e parë ishte kjo hapjes tunelit 4, faza 2 vjen javën që vjen, duke futur gjithë trafikun në krahun e Tiranës, të Astirit, bashkuar me Dritan Hoxhën nëpërmjet një rrotullimi dhe kalimin nëpërmjet një bypassi. Kjo është. Atëherë faza 4-1 është hapja e tunelit. Pra sot Dritan Hoxha sot po ndjekim. Dritan Hoxha kalon si nga bypassi provizor, ashtu dhe nga tuneli. Faza 4-2 që ndodh javës që vjen, është futja e trafikut nga Astiri për në sheshin Shqiponja, nga krahu i Tiranës. Ndërkohë ne kemi aktualisht e kemi në këtë mënyrë. Pra futja e këtij trafiku duke bashkuar dhe me rrugën Dritan Hoxha, në përmjet bypassit dhe tunelit. Kjo pa dyshim është shumë e rëndësishme, policia e shtetit ka marrë gjitha masat, apo jo? Pa të kërë angazimit ka të rëzimit në arrestimin në bashkimit, gjithë policia e Tiranës, pa të rëzumër, bashkë në policia rëzore, në gjitha shumë e shtetë të një përshin dhe duke i formuar gjithë drejtës të mjetëve, për në arkesën, edhe duke vendosë edhe sinjalistik, po edhe për një se dujnë policisë rëzore që për shkak punimeve, për të pjesë dhe
morë në këtë fazë dhe më tokë në lidhë të thënë me Policia Rrugore dhe Policia Tiranë, se gjitha e ngarëshuar, ka një menaxhim, ka një rritje të fluksit të mjeteve, por një atë një pa blokim. Po është e rëndësishme për këtë pjesë në. Shpjegimi që ne bëjmë në Arda është për koordinimin e kontraktorit, pra kantierit, ARSH-s dhe policisë. Të gjithë qytetarët, të gjithë drejtuesit e automjeteve do të drejtohen nga policia e shtetit për të mësuar fillimisht të gjitha kalimet të cilat janë provizore dhe këto duhet ta themi, pra çdo kalim i ri që hapet, çdo tunel i ri që hapet është tunel provizor, pasi në përfundim të gjithë projektit në dhjetor të vitit 2021, tunelet do të kenë funksione të tjera. Pra siç e kemi thënë dhe nga fillimi, Katra nuk ka për funksion të marrë fluksin nga Tirana dhe ta çojë Durrës, por është me një funksion tjetër, pra me të kundër dhe me gjitha të për momentin, të gjithë qytetarët do të ndjekin udhëzimet e policisë rrugore për kalimin dhe për rrjedhën e trafikut, ndërkohë që pjesa e hartave dhe menaxhimit, plani menaxhimit të trafikut, sigurisht do bëhet publik, me gjitha të mos u shqetësoni, pasi duket shumë e komplikuar për të gjithë drejtuesit e automjeteve dhe për gjithë qytetarët, për policia do tjetë atje, për të drejtuar dhe për të treguar fluksin e trafikut që ne kemi vendosur në këtë moment. Faza 4-3 është futja e trafikut Durrësit në përmjet tubit galerisë nr. 3. Dhe lënjen e pjesës tanishme të trafikut të arë nga Durrësi deri në drejtimin e pallatit me shigjeta për t'i dhënë mundësi punimeve të galerisë nr. 5. Dhe kjo është faza, pra 4-3 që është faza që ne do të pusëm funksion pas pak javësh. Pas pak javësh. Okay. Në fazën 4-4 ne kemi dhe një vlerë shtuar që drejtuesit e emergjencave japim për ambulancë për të përafër për fazën 3. Fazën 3 e kemi në datë 30 mars si objektiv. Atëre, për 2 objektiv. Javë nga sot, ne synojmë që jemi në fazën e 3, pra që të arrim dhe të hapim tubin e 3. Në fazën 4-4 vendosin tubin numër 4 në drejtimin e kundërt për emergjencat e ambulancës drejt spitalit traumës. Duke hequr bypassin që kemi tani aktualisht në punë. Në fazën e fundit kemi atë që do marrë fund trafiku në vepër, sepse Durrësin e fusim nëpërmjet soletës së Njëshit. Dhe ata që duan të aksesojnë Tiranën dritan Hoxhën vinë sipas kësaj solete dhe futen në dritan Hoxha, dhe ata që duan Astirin përdorin tubin 3. Ky është kompletimi i fazës 4. E qartë. E rëndësishme është pra për të përmbledhur që sot kemi filluar dhe kemi hapur tubin e 4, pra tunelin e 4, i cili sot po faciliton trafikun nga Tirana në drejtim të Durrësit. Policia do vazhdoj që të ndjeki gjithë procesin këtu, duke qënë se ne do kemi akoma ngarkesë trafikut, nuk presim çlirim me një hershëm, por e rëndësishme është që pas 2 javësh ne do të kemi hapjen e tubit 3, i cili do të bëj një shfryrje të ndjeshme trafikut deri në përfundimin dhe në fazën finale. Do të ketë rrushimet her pasershme, të cilat do t'i komunikohen të gjithë drejtuesve të automjeteve. Policia ka marrë angazhimin që të ndjekë gjithë procesin, ARSH-ja do të kujdeset që përveç ndryshimeve që do kemi në planin e trafikut, të merren dhe masat për sigurinë rrugore, pra sinjalistik dhe gjithçka tjetër, ndërkohë që kantieri, si gjithmonë, ka detyrimin vërtetuar sa më shpejt me ritme të mira boece. Nuk është se ka një ankesë për sa i përket punës që po bëhet këtu. Megjithatë, duke kuptuar që kjo është arteria kryesore e Tiranës, është një e rëndësishme që ne kemi, duhet që të ecim akoma dhe më shpejt. Kjo është kërkesa jonë për sa i përket kontraktorit. Ne jemi sigurisht që do të punojmë edhe më mirë, por në të gjitha rastet punojmë 24/7. Jemi në dy tur. Ju kemi ndjekur, e dim që punohet edhe ditën edhe natën këtu dhe nuk bën fare diferencën se bien shi apo borë. Por, me gjitha të, ne do deshim akoma edhe më fuqishëm për të përfunduar sa më parë këtë nyje, pasi si që vetë e dinin e jemi të gjithë drejtues automjetesh, pavarësisht pozicionit që jemi këtu duke folur sot për kantierin e tjerë, ne të gjithë gjatë ditës apo kurdo na duhet, na bjen rruga këtej dhe e dim dhe e ndjejmë vetë se sa e vështirë është kalosh
kohë të tërë në trafik. Për më tepër, për gjithë ata që punojnë çdo ditë në autostradë dhe i duhet të kthehen, apo gjithë ata që duhet vizitojnë Tiranën, apo duhet lëvizin drejt Durrësit në mënyrë përditshme. Kështu që është një nevojë e jashtëzakonshme që etapat të përshpejtohen, siç u thash, nuk kemi ndonjë ankesë për kohën, ju jeni jo vetëm brenda kontratës, i keni dorëzuar para afateve disa nga pjesët këtu, siç është tuneli numër 4 sot. Megjithatë, për ne është shumë e nevojshme të teksojmë dhe të nënvizojmë faktin që duhet përfunduar një orë e më parë. Kjo është kërkesa jonë dhe kjo është kërkesa e gjithë qytetarëve. Shumë faleminderit. Vazhdoni punën.